Specialistët për rrëtimin e krimeve në komisariatin e policisë Krujë, në kuadër të operacionit policor të koduar fati i lojrave, kanë vijuar kontrollet në lokale dhe në ambientet të tjera, ku mund të ushtrojë kjo lloj veprimtarie. Si rezultat është goditur një rast i përshtatjes një lokali me makineta dhe kompjutra për të organizuar lojra fati në kundërshtim me ligjin. Mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet RP, 32 vjeç, dhe janë referuar materialet në prokurori dhe ka nisur procedimi në gjendje të lirë për shtetasi me inicialet GN, 52 vjeç, banues në Thuman. 32 vjeçari mësohet se kishte përshtatur lokalin që kishte në përdorim me 4 makineta dhe një kompjuter që ju sekuestruan. Shtetasi GN u procedua pasi kishte në pronësi lokalin ku kryhej kjo veprimtari. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Krujë për hetime të mëtejshme.